E bazuar mbi frikrat, pasigurit e dyshimet, unë gjitë në skenën e teatrit me gjinit të shkodrës drama dyshime, e shkruar nga John Patrick Shanley, për plasit me zbrezave në një shkoll fetare, solën në këto role a aktorët Sheguse Bebeti, Romir Zala, Juri Dameta dhe Nigela Ruka. Nuk të thirat ku që të lozim gjatë që zash qartë, dua që të bësh kujdes për klasën. Sigurisht që do bëj kujdes për klasën ti me motër, edhe do të përpiqem të jem më pak naive. Më vjen keq që u kam shkruar. Unë do të përpiqem të bëj më të mirën me ndershmëri. Provo të shkosh dhe të takosh në izolush me ato kthedhrat e tua të fliqura dhe e di çfarë do të ndodha. Ajo do t'ja mbath bratët si ku po e ndjek një kile si kuq. Edhe pse spektatori ishte i pakët në sallë, kjo nuk i pengoi aktorët të sillnin më të mirën e tyre në këtë role, një pjesë e cila na prezanton një realitet që e has edhe sot. Edhe ata që ishin e shijuan, e pan, teksti është shumë i fuqishëm. Më erdhi mirë që e pritën mirë. Sigurisht dëshira do ishte që të kishte shumë më tepër spektatorë, sepse teatri është një gjë magjike dhe njeriu është mirë që të jetë sa më shpesh në teatr, sepse jo vetëm që mëson shumë nga teatri, merr shumë mesazhe, po edhe argëtohet, kënaqet. Mënyra se si zhvillohet ngjarja lën të hapur shumë pikë pyetje në lidhje me atë që çfarë ka ndodhur realisht. Teatri është një magji e cila ndodh veç këtë natë, nuk përsëritet më dhe është fatlum ai që vjen dhe e shijon këtë natë. Nesër, kjo shfaqje sot vdes, nesër lind nga fillimi dhe në këtë sens kam përshtypjen që publiku, njerëzit, shoqëria shqiptare në përgjithësi, po kanë pak më shumë nevojë mendoj që të vinë dhe të ndjekin, të shohin shfaqje, sepse më mirë të shohin gjëra të tilla se sa të bombardohen dhe të drogohen me politikën e ditës. Me regji të Donart Hasani, skenografi e kostumografi nga Laidia Hajdari, në një muzikë sa mistika që dhe njërzore, kompozimi së Kolmarsit, kjo dram do të rrugtoj në disa qytete të Shqipërisë.